Horoskopi ditor, 16 shkurt, 2024, parashikimi astrologik i ujeve. Do të nisi me njerë me shenjën e parë zodiakale që është dashi dhe pa diskutim për dashin është e thënë se punë dhënë si e qmonë punën tuaj dhe për kushtimin. Mosu befasoni kur t'ju jepit një ngritje, promovim apo dhe një bonus. Suksesi karierës ka për të forcuar jetën tuaj të dashuris. Nëse jeni në një mardhënje partneri do t'ju nëzirë jash për një festë një dark me shëri me dy persona do të hapë rrugën për një mbrëmje pasioni. Demi, një partneriteti da shur ju jep një besim të jash zakonqëm, dërka ishte jeni me dikoj që ju beson të kju do t'ju nëzis të ndërmerni një hap të e për të rëndësishëm. Kjo mund t'je ditë shka si registrimi në universitet apo dhe në fakultet, planifikimi një udhëtimi e shvendit apo dhe për të filluar punën me shikimin e një romani. Dërkaj që asë një ëndër nuk do t'ishtë të shumë e largë dhe nëse mund të përfituroni ditë shka mund një të një atë. Binyakët Për ju të dashur binyakët thuet se një pun me përfitimet të vogljarit presionin financiar. Në fakt do duhet që të paguan në disa faturat e për të më dha. Pasit të lani bërgje tuaja, filoni të kursteni qdo para në qdo javë. Duke patur ditë shka të sigur të më një, do mund t'a keni të lek të gëzoni bekime tuaja të shumëta. Gafordja, ju e një krenar për të gjithë përparimi që keni bërë, i e pini vetës një si shpërblim në punën tuaj të uaj të vështirë. Mare e një pushimi relaksues do t'ishtë e pikërisht ajo që ju këshëllon doktori, dhe si e një në një mardënje, kjo u dhe tim do të tërhejsh ju dhe partnerin të uaj ma afer. Luani, Ju keni punuar nga shtëpia dhe do të rrisni produktivitetin gjithashtu, por puna nga shtëpia do tjetë një lehtësim që ju shpëton për një kohë të gjatë të rrugës për të shkuar në të, apo dhe bisedave të zyrës. Zhvillimi një sistemi të rikot do t'ju marrë një kohë të nevojshme për vëmëndja, por duhet ta reguloni mirë këtë propozim disa erë, për para se të arini një formull për fundimtare. Virgjëresha Marja e një udhëtimi të shkurtër këshëllohet fuqishëm, ju keni tendencën ta lodhni veten në punë duke u fokusuar më shumë në detyrat të cilat nuk duhet të bësh aq shumë përpjekje. Ndryshimet do të balancojnë perspektivën tuaj. Peshorja, një mundësi për të bërë para ka për të ndihmuar të përballoni disa shpenzime shtëpiake. Keni qenë të hetur për të blerë një vend tuaj dhe kjo punë do ta bëjë të mundur. Dikush me shjenë njëjtësiu do mund të preferojë të ketë një pront historike. Akrepi, ju jeni të vendosur të ardini majën pa vërsi se sa shumë punë të vështirë mund të bëni. Fokus të dhe ambicia do t'i hapi rrugën suksesit, ndërkoj që të tjerët të ndërojnë për famë dhe pasuri, ju kini që në të zënë duke akumuluar arditjet. Shigjetari, Një pun fitim prur se do t'ju ofrohet është e për e vështirë të dini se ku mund të pranoni një zhvillim të e për të rëndësishëm sa i takon konsistimit pozicionet. Edhe pse nuk do të ketë shumë mundësi për të funksionuar si një pies e kipi, do të përfitoni nga kjo mundësi. Britsi api Pjesmarja në një fest do të sjellin shumë kënaqësi se sa pritej do të takoni një mysafir i cili do të kënaqet me bisedat që bën. Duke folur për një temë interesante do të frymzoni së bashku dhe do të bashkoheni në një klub apo në organizat. Do një që, që një të jetë për e rëndësishme që të keni një qenie tepër të gjallë sociale dhe kulturore. Ujori, Për ju, uja të dashur ujor thuet se në fakt do të keni një bote për të madhe sentimentale, do të mësoni disa aftësi nga një kolegë me përvojë, por qëndroni të gatshëm të largoni supozimet t'uaja për hir të të mësuarit. Qëndrimi juaj i përulur do ta bëj më të lehtë për të thithur, pasi do të keni zhvillime të tepër të mëdha informative, ndërkaq që bëni disa zhvillime të mëtejshme për të përfunduar këtë detyrë. Të të Peshit. Një mik me ndikim do të shkrya një letër rekomandimi për ju. Por falë, opinionit të ti do të jepet një vend për universitetin më të mirë. Levizija rreth një alertësimi ka për të bërë më të sigur për dëshira të tuaja. Pavarësisht nëse po kërkon një ngritje, është e shtërënguar me vetën të tuaj për një person të e për të veçan dhe për të të reguar talentin të tuaj kreativ.